Unë për këtë drejgën, dhe se kuptohesht to këtë rast. Atër detyrimisht, mbrojtëse ka prej komën e Vedotit. Unë se ka ja bolë, këmë thonë e hangrëm se është offside. Unë se kumë po, për të ka zhe drejtë. Dhe kërë nga këshu, kërë ka bolë, se që atër... Unë e kisha i mytë në qatë penallin tënë që pëthu ti, po tani kërë po... Në gjerim të nga dalësumë, se unë me nejë që ka thirë referin kryesore, ka thirë mi thonë këshëre, se ka mundësi me pas kontakt. Mos ka kontakt. Edhe unë mendoj për çfarë. Po, vetëm për sa, se për ndryshe edhe... për offside nuk ish thirr. Sepse po, realisht lejtari jonë ka ai rrotë, jo, jo. Ka ai rrotë, s'ka ai rrotë lejtari jonë nuk on i funit. A dinë këtë rastin që shkojnë dy lojtarë për të qenë i funit? Sa vjen kontakt për me kon penal? Jo, jo. Minimal minimalist kontakt. Ku u penal ka qenë gjithë? Basketbol? Jo, në futboll. Momentin ja, ato ta garantoj që në momentin që shkojnë dy lojtarë, ta garantoj. Edhe zotin topin, kush e prit librin e rregullave që po garantoj. Ka shumë futboll, ka shumë futboll, sa kush. Unë po them që në momentin që lojtar edhe në drejtim të kornerit me kon, momentin që ti në luft për top, e shtyn ti pari topin, vish pak me ta prej komën ti murëzosh penalti. Po. To ekip garantume. Po. E nëse ka prej Vedotin, se unë e kum po të më thonë, nuk e kum po atë analizën që është detoja ka prej. A është futbolli? A është futbolli? Nëse ka pos kontakt o penalt gjithë. A është futbolli sport kontakt? Po pa tjetër. Atëres, po penaltia të edin që... Ne, edin që penaltia, ajo quhet pengim në advantaj, e të fulti. Po, pengim në advantaj edhe mrena zonës e sot penalti. Amo ku ke aty rosti pengim në advantaj? Asa dy lejtarë po luftojnë për tëpë. Mirë, a e ka prek Vedotit të për i parë? Pa i ke topi diskutu shumë Allah. A të s'ki shka, lejtari që e prek topin i parë, te e ki rosin edhe për të portieri, e shtu në topin ti, del topi jashtë, të prek portieri, u kry penalti është aja. Sa të kuptoj. Është vjen për tjerë me marr topin, edhe ti prek topin pak para se më mri për tjerë. Është tyn. Ani prek ti për tjerë, prek ti për tjerë kështu apo ta e penall. Po jo, prek po